Edhe thash hajde po ecim ka dal. Mi bo për me here, del diçka. S'kim fishek më. Edhe atëherë që, për me here. Edhe, edhe, edhe. E vjen koha kur edhe janë të gatshëm të gjuajnë në shenjë, atëherë kur duket se ka lëvizje të një kafshe të egër, në këtë rast, të një derri të egër. A e rreshëm. Qore. Thi. Qore, qore më e thi më thonë, qore. Pas dorë dhe që lërë. Ky aktivitet është javor për këta fshatarë të Orllan, mirëpo ata janë shumë bashkëpunues pasi që dhe rrugët i hapin me këtë traktor dhe pothuajse nuk ka nevojë për ndonjë kompani pastrimi.